Paketa juaj kam bërritur në magazinën tonë. Kështunjes mesajji që ju kam bërritur në pajisjet e tyre celulare 10 qytetarve shqiptar, duke i kërkuar të dhëna personale në përmjet integrimit të një linku. Vetë qytetarët pohojnë se ju vinë shpesh mesajje të tila, por zakonisht përpiqen të fshin pa i hapur, ndërsa edhe aplikacioneve nuk i japin akses, për shkak të frikës e ekspozimit të dhënave personale. Në marë shio, se i boj blok ose i fshi. Në kardë, boj. Në kardë? Po. E keni klikuar? Jo, e fshiva dhe jokës. I ruhem këtëre që. E di që kote fundit njerëzit me shdo mënyrë, shikojnë si të fitojnë para, dhe gënde një. Jo, nuk jap akses, në fakt ato i marë shumë private dhe janë të mijat edhe i kam vedo mund, absolutisht. Në fakt edhe blerjet online nuk është se kam shumë besim, sepse nuk i ditë asë njerë, du me thënë se qarë mund dodi. Kompania ku ti vendos kartën mund të marri kartën e kreditit, mund të ndodhët një debit, një diçka që ti se di fare se qarë është, edhe prandaj që është me sigur të ashtu. Ka aplikacione që të cilat nuk i besoj, nuk i jap shumë të drejta që të... të kenë akses në të dhënat e mia. Përmbajtjet e kësaj natyre, sipas ekspertit të sigurisë kibernetike Gabe Tomcho, mund të jenë versione të kombinuara të mini sulmeve virtuale, të cilat mund të rrezikojnë drejt për drejt të dhënat që ndodhen në këto pajisje. Këto janë mesazhe që janë dhe spam, edhe scam, scam që themi në shqip, janë të kombinuara. Këto kanë qëllime nga më të ndryshmet, duke filluar që nga mbledhje informacioni deri tek vjedhje llogarish. Janë të automatizuara që do të thotë ti mund t'i kthesh përgjigje, mund t'i alarmohesh, mund t'i raportosh, janë robot nga mbrapa, janë programe, fjalë, nuk është se janë njerëz që i bëjmë. Dhe duhet kemi kujdes sepse disa gjëra ndonjëherë dhe bëjnë sens. Pse do na dërgonte në posta një mesazh për një pako që as se kemi porositur. Okej, ka raste që porositim, sidomos tani që vijnë festat, është normale. Por posta nuk dërgon linke. Tom që thotë se qytetarët duhet të ndërgjegjësohen që mesazhet të tilla që kërkojnë implementim të dhënave nuk vijnë nga institucione siç janë shërbimet postare apo edhe platformat sociale. Numrat sipas ekspertit sigurohen nëpërmjet shitjes së kontakteve nga kompanitë, por edhe nga dokumentet e bëra publike nga hakerët. Persona që i kanë shumë qeft merren me telefonat që i modifikojnë, që instalojnë programe, thon kam arritë gjej një mënyrë të instaloj një program që nuk para është kollaj ta instalosh apo është me lekë kështu. Shumë kujdes nga ato. Sepse gjithmonë ka një gjë të fshehur, është ai kali trojës, si themi. Ai ti instalon aplikacionin, po ai aplikacioni ka dhe agent tjetër mbas instalon në telefon. Po vetëm se njerëzit duhet të kenë këtë durimin t'i lexojnë pak gjërat para se t'i shtypin. Edhe kompanit ndonjëherë japin numrat. Dhe ti regjistron një biznes, vë një numër kontakti, automatikisht algoritmet janë të organizuara, i tërheqin këto numrat, më njëherë fillojnë telefonojnë. Pra e kanë të lidhur dhe të organizuar rrjetin fatkeqësisht që ti e jep numrin, pa ai shkon automatikisht tek të tjerë. Tom që thot se gjigandët si Android apo Apple kanë mekanizma për të detektuar mesazhet e tilla spam në përmjet filtrave, por nuk e bëjnë dot diçka të tillë, për shkak se bien në kundërshtim me politikat e privatësisë së përmbajtjeve në formate tekst të mesazheve.